Vala ću divere spektone di kamne. Šuka rale na mencani, rendunje emisija i ekipe. 50. majani i prišna putarili ekspozita vašo holokaust, koja organizi sani kotare biribkani organizacija Voice of Rae. Penaki peti dika sar adike adile ka ekspozit. Ando Ravensbrück! Ando Bergen-Belsen! Ando Jasenovat! Ekspozita si kjerdi kotaro u Germanijako centro vašo Roma Tejsintija, kote je oj pirgja no ratu rigune balkaneske tema, kotano masek majika ovel tanimjani Priština. Ano putarip ekspozitako lela kotoro u Kosovako šeruno ministre Albin Kurti, ambasador je temjengo sar Germanija Italija, reprezent Evropaki unijako taj ver verutne organizacije Avrune, taj temutne. Never forget kur. Mos e harro, ky udhëzim për të kujtuar gjithmonë Holokaustin ka një domethënie të veçantë në rastin e romëve dhe sintëve, sepse gjenocidin ndaj tyre është lënë shpesh herë në harres. Kaq shumë sa që historianët i njohin ata si viktimat e harruara të Holokaustit. Prandaj kjo ekspozitë që po hapet sot në Prishtinë ka një rëndësi për te i kufijve të Kosovës. Ajo është pjesë e përpjekjeve të reja në mbar botën për të dokumentuar me holësi gjenocidin ndaj romëve dhe sintëve që të mos harrohet kur. Only 1982 the German Bundestag recognized the genocide against Roma as a genocide. In 2012 we finally 5.1. oktobër dujto o Germaniako Bundestagi pengjarja o genocidi mamoj Roma sar genocidi. Pe 12.10. dujto amen finalu no kjergjam, centralu no memoriali vašo viktime ano Berlini. Me avava kotaro tikni dize ratorigune Germanijako. Kana me konaklo berši numa ano autobusi kote na kava, taj je katar dikljum plakata, taj dikljumo anava ani plakata, kotar akava tane, sintjengo, taje romengo, kotar miri kereski diz, kana deportisale, ano balzak, ano koncentracionalno kampi, kote on mu dardile. Pandar sima pigodi o lengje anava, taj akaja plakata sine je kno barva ljipe mange. Dikhen kobara mengje manglape sine te lakava pigodi. Sakova Germania ki diz ta i trujale Evropa silen je kune storije. Na neto akava e Germanjenge soskete oven pakivale. Me 2 gusht të vitit 1944 gjatë ditës u vran në dhomën e gazit 4300 sinti dhe rom. Në fund që ende jetonin nga i ashtu quajtëri kampi i Magjuve. Në kampin e qëndrimit dhe shfarosjes Auschwitz-Birkenau. Kjo dit është simbol për holokaustin nazistve ndaj më shumë se 500.000 sinti dhe romve në Evropën e pushtuar. Himni i rom, Gjelem Gjelem, cilin ju me siguri keni ndëgju, bazën themelet i ka në gjenocidin rom. Vargjet e tina nësi përkëthim gjuhën Shqipe, flasin Gjelem Gjelem, Shkova, Shkova, Lungon e Dromesa, rrugës e gjatë, mala dilem, bibaktale Romenca, jam taku me njerës fatlum. Edhe ndër tjera, në kuadrët tibit, përmenet, viman sasma bari familia, dhe unë kam pas një familje të madhe. Mu dardalin, i kali legia, legioni i zi i kavra. Ata që janë të vedishëm për të kaluarën, janë shumë ma të pregaditur për të siguruar që tragedi të saj të mos të përseritën kurmo. Gjatë luftës së dytë botërore, familjet e tëra u privuan nga të drejtat, u internuan në mënyrë arbitrare, burra dhe gra u sterilizuan, u vendosen në punë detyruese në kampet e përqendrimit dhe u masakruan masivisht bazuar në një ideologji raciste, vetëm sepse ishin të lindur si sinti ose si rom. Në disa raste njohur si Holokausti i haruar, gjenocidi ndaj romëve u përjashtuan nga historia e luftës së dytë botërore. Duhet të kalonin afro 70 vite që viktimat e Porajamos ose Holokausti të romë të merin njohje publike. Ekspozita vashu Holokausti si kardi sar racioni diagnoza vashu lafi ma gjup, nazistikuno genocidi ma mujosintja taj Roma,
Taibaro Maripe Vasho, Penjari Pakale Puchipesko, Vashmai Buhle Vakerna, o Ledei Pasko, organizatoria Vashe Kosova. A mena vzis jam përkara një Prishtina, kej putrami ekspozicija këtëro holokaust. Jek but pari tema sa uren nga menge rumenge, si bepi ku vakti dujto në luftakoro, o Roma si ne targetirime specifishno këtëro sistemi e nazistengoro, samo sos kësi Roma. I but Roma në shalde poro gjivdipe këtëro të hanasave si ne, nasa mani Nemëçka, ne gojmo të hanasave si ne okupirime këtëri Nemëçka. I po hajdrom, këtja duk i Romani bisterzola, i na samo i Romani, nego këtja duk sa vojek narodos nakla, ko je kidi sa vremen bisterzola, i onda kidi sa ve stvari ponovizna pis. I bus i važno amente kera slafi, sar bi za, se ti za se sa ven, a čal kidi ja duk. Em sar nabi dozvoli za se skikja i čik te ponovizna pis bilo kaskeno svetos, na samo i Romenge, nego je bilo kaskeno svetos, bilo kaj. Nažalost, a në Kosovo, në Anglo, samo bishu të heqik besh, jek situacija sličnu kisavi situacija dhe si sajni, ka jo manusha si nesës mudarde, samo soske pripadizan si eko dređeno grupacija. I natro mas te dozvolizas sa narodos te desizam sa meni kisave stvari. A men pokušiza sa preko ke izložba da nas popaše kad ja duk e romengiri e manušenge sa ve živi znakat kan. Ali isto te pokažizas kaj o i situacija Romengiri, taj dengoro isključeno standoro društvo, da ne samo soske on si čore, nego soske on si nesas bršenca targetirime e mudarde, katoro razno režimja, uključujući kaka režimi nacističko. I kad ja diskriminacija nastavi zaste, lel hazi em palo dujto lom jako maribe. I anzazčiki situacija kaj jakanao Roma, kaj godano svetu sitane isključena, si ta ne čore, na neden pristup i kostovna usluge se životoskere. I kada men morate meni za savore, tu i te shvati za o razloga, so si u stvari ključno faktori kada le celo situacija akoro, e saša je bori za men protiv kakav fenomeni sa van za se romenalni situacija. Sa visi, mislim, bud bahtalo avdijski si najmanje, bud baro broje smo nošengro sa ve aleko puteribe, si nese se o rajo Kurtio, premijere Kosovakoro, ambasadori je Nemačkakoro, ano Kosovo, ambasadori katero bje, manuša katero institucije vladina, nevladina, aktiviste katero civilno društvo, obično manuša. Сијамен исто сака да ла медијас, буси варно те, те покажи изас и надај за мака и користија и прилика исто те чингадав саје манушен. Овај, те искористи за новакците авенте ди кени изложба си бут важно, изложба ковела ни Приштина, джиго крајска лема се кескро и онда палка да ка на келано Призерен, а джи дуј курке. И јака јако наче ресна те ди келано Приштина ша и ди келано ману Призерен, ама си бут важно, со повише ромате авенте ди кен, oko tor pere historija kolo. Šta ti kenge ka ekspozicija si më të dino o anti-ciganizmu, anti-gjipsizmu. E mi pardo, mi pardo dhe dujto augusti sa ceremonu në divekote i kato dhe i qardo dhe i ceremoni u prado genocide romano 2015 që gjenet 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 nabiste i biba këta ke gjia gjive një këtë nëtori në rakat e këtë rogovërnë këtë në moshkalo ka procesi. E kërë dhe më javë a karipe e premjereske, së se të nado një kë pozitivno ekzampli, a dhe javere të hendinge, gjaninë ke si o angono primer ministri ke lida këtër ke këtë ekspozicija, së se të në kërë e kosovsko delegacija ke ka në kërë këtë dhjuta vëse të gjallë. Ано акаја путари паске експозита си не кардини и верверутне котор леутне, кола дикле мај бухле фактија ва шо романе виктиме е холокаустеске. А ека е сахан старди експозита Алијани Косова, ани Приштина Тајано Призрено Кавел, одолеске си бут махатно кај те авено ромат, хајте шунен, иќ нумај вакергем машкаро аменде, кај ано вактика на амен керасине гадсарасине амаре перформансе кана вакарасине амаре фамилиенца он на джанна сине и ни сас кемен буд верва керака ја мисием едукиме фамилие во се накле англе фамилие лего дја а бока фамилие на джанена вашакава а ле
pano familie kula na gelja një shkolla të ikona, qa që peja në gjanena sosine o e bahte romengi anglo but bërsh. O doleske me lape pandar but të kergi, o lakava në ovel numaj e shërdi paskit havd, kaj o Roma, taj o na Roma, Sara një Kosova, e kaj një sah lumja të gjanena kava, taj të penjaren o dova kontributit, taj e sakrifica kula den dhe o Roma, kaj të aqon gjivdit, taj të den o lengo sahastar do kontributit vash maj shukara malipi. Rëndinia ke si o vakti ka institucje Kosova ke ake akana shajte ke rëndiso ke te penjare në romane viktime të holokaust. Nika në nësit dosna. Bile me penava ka e Kosova si ano but shukar vakti, sos ke gjeni pia e taj dikipea saro Evropa ke rashtre pandar në penjare dose pandar i në vakir në trujal o parmakja, e Kosova si ano but shukar vakti. Te zne kaj dhe me klu Gjargjolla Pandar, e ka të kërgjoll buti me Pakjeva, kaj Kosova, sara në but aspektja, i niko akava aspekti shajovla modeli, sar shaj të penjargjoll jek sakrifica jeka populacija kja në Evropa. Kareja e romen të na romen këtë ave në një ekspozita të len informacija? Së se vipeja se but ma hatno kaj maj but o Roma të aven, a ka të kovel pravdi trin kurke, taj maj dos në kovelin e anu Prizrenu, së se vipeja voraj ka kerelin i o transporti, a i ka kaj o Roma kula qaqek mangina të ediken, së s'ke në kontaktin në nolen, taj se but ma hatno kaj a kaj edukacija të ovel integrimi andara mari godi. O sa mu dërite Romengo, anu dhjuta marite, o sa mu të sësalo, anu lumi, asë në hemavrëja, kështë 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 Sni të pra e ki disto gretë të be o na Roma, hemo Roma, hemo institucë shë diken së dhe salë të së orëllë. A kua si e kemë të tire më këzorallë mesajë ku la diqa vela së dhe së salë e romenca, në me më së disinë për dhe o racizmi, o diskriminacija, dhe përna o vakiri dhe vete, dhe vete si të prisëmë dhe me hema kava sasu dhe salën dhe eftarë në shumë të lërë shvesh si dishta so si vedi për hera amare përani Roma bi vakirëna je kulludi pa lokan sa veja valan të gjano valan të nësina të ava ma je kulline anë mari për bashal të Rome gëtë Ekspozita e sotme me kujto një periud shumë të Evropës e cila ndodhe si pasoj e shkeljeve sistematike të drejtave njeriu, pabarazis, diskriminimit racor, prandaj Evropa e sotme, Evropa e Këshillit dhe Evropës dhe Bashkimit Evropian, po dhe të gjitha shtetet, gjitha shoqërit, duhet të hapin sytë dhe të ecin përpara, duke u bazuar në respektimin e identitetit të njeriu, respektimin e të gjitha e parazimit të barazis, paradigjet dhe palmit para kushtetutave, njëjta vlen edhe për Republikën e Kosovës, pavarësisht një kuadër religjor shumë të mirë i cili ofron garanci të duhura për mbrojtjen e të gjitha komuniteteve pakisë në Republikën e Kosovës. Neve si shoqëri dhe si shtet na mbetet punë për të bërë që kjo edhe të jetësohet. Po ashtu duhet të gjithë në Evropë të jemi siguri që veprimet e tilla, shkelet e tilla sistematike të drejtave të njeriut, gjenocidi i tillë të mos ta përsëritet. Pare but o institucije so penen o rajpe, Ministre Kulturaki, ka lena kava kejte piravena kaja historia hari, kejte më të haben së ullo e romenca i të akceptinen o dova së ullo. Kuda së si jam enge vazhën si të avaz gjiko momentumi kaj o së desisalo toska penjarë zullasar duk e romanin. E o spremnost e manushengro e institucjengro të keren upralo politikës e me upralo aktivnosti e savik në dozvorizën këti savi jek duk të ponovizër pës bilo kaj, bilo kana, bilo kasta. A në mare institucijës Kosovakere, dishola ke postoje zda ik baro spremnost të kere pës ozbiljno buci, sar bi barjarës pës o status i e mi pozicija e romengiri anë maro amalipe. A meno roma valjazda të ovas isto gjande em të keras u parlamende dhe barjaras amaro statusi e për tiskuristizës ku da so prujizla për savenge, em të barjaras amaro statusi e amaro gjivdi për anke ka amali. Për uvek si të vela men problemja, uvek si të vas targetiri men, samo së s'kës jam roma. Këda një në nashalëzol, anë një ka amali për, ali ako si jam e njëk sistemi, savo ka izgradizel politika sa vi ka branizel tut kada vesta.
onda sigurnost vas bud posigurna. Em nadaj da sa meni egzist, em ravnopravno građanja kakav da mali paskar. A kaj ekspozicija Pirgenja no Balkani, taj Hari Budkar, ka Pirelinja no Avertana? A men sam trito puvano balkansko, maškaro balkansko puvjasave putrasa i izložba. Sinese sa ni Srbija, ima ni Makedonija, parlamente, ka djala ni Albanija, ima ni Bosna. Ništa kad trka kana biola s moguće te nova sam i ni podrška M4 Nemačko vlada, M4 centar je Romengo taj Sintjengoro Andri Nemačka, kola organizuje izde, ovaj, kja dokumentacija, sar te avela karinga menda no Kosovo, sigurno, ano se odduji povija, bar vas jasek, baro interesovanje, sigurno kje ka vas je interesovanje, baro ima menda, dakle kada. Obora je taj ver organizacija ka ne ne ternen te dikena ka ekspozicija. Sigurno a meni ste vela meni organizovano aktivnost ja kaj kad ha so poviše terne, so poviše čave, so poviše roma, em na roma, da nas te diken kak je izložba dok sad dok traje zlaka Riga. Isto i bi kada le skoro da savore ko mi si znaka i si važno te ovem kotorka kada le skoro da će si ta venem te dikena. And this exhibition touched me deeply because aka je ekspozita čalavge mam butandral sebe pikaj mu tavla e bistar di storia e holokaustesko mamujo sintia tai roma tai sito karipe vašte margiolo rasizmo tai anti gipsizmi sako te ko se sito ruginava tu mente aven tai te vizitine na kaja ekspozita na kaoven bičaljarne sito jek mahatno ovipe me palem kavavte dikav. Експозита вашо Холокаусти, којто организинге организација во Рае, аноле дејпе, е германијаке центроа вашо Рома тај Синтија, тај Пиргано тана ераторигуне Балканеско, као велано танипе ляпидариуми е Косоваке националуне музеевско, джи Петриандо Атомаји, тај Павло Акавака накелваш дујанглуне куркјано масек јуни, ани дис призерен, тај Павло Акава експозита канакел ани Албанија. Ape deșu pan șto mai o svako șeruno ministri Albin Kurti organizinge e kađukeripe vašte hraminen u lavde Berševske todine koter Evropak Unija vašo romengu integripe an oratori guno Balkani ta i Turkija. Ano leparno beši pek hardile od dujđene kola triumfinde od todine vaš romengu integripe ani Kosova. O Berševske todine le lili ano Bruxel taj ulavdile kotar Evropak i Unija vašo romengu integripe ano raturi guno Balkani taj Turkija. Good afternoon, everyone. Without your initiative, there will be no event. So thank you for bringing us here today. We'll dedicate this award to the green economy and digital agenda. And I'm very happy to say that we work in a number of areas. We work on financial inclusion, we work on housing, we work on education, on social issues. Angluni todina lela o Sheruno Fisesko vašo šukarno rajpe habit hajredini, te dujto leli e Andra Mustafa, kotare organizacija va stabiliteti socioekonomikuno. Ano leparno bešipe sine kardi uče temeske reprezentija, ambasadorija, politikune romane reprezentija, reprezentija e maškar temutne organizacijengo taj civil june Malipesko ani Kosova. Bashkë me partnerët tonë, me këtë ceremoni, po e shënojmë edhe punën e zyrës të qeverisit mirë në kuadrë të zyrës së kryeministrit, por një kosisht edhe punën e organizatës kosovare për stabilitet social dhe ekonomik. Komunitetet dhe diversiteti janë pasuri për Kosovën,
por ne i dim sfidat që ekzistojnë për bashkëtarët tonë rom, ashkali dhe egjiptian. Jemi të përkushtuar që së bashku me shoqërinë civile dhe partnerët ndërkombëtar të tikalojmë këto sfida për realizimin e plot të të gjitha të drejtave të komuniteteve. Në veçanti jam i lumtur për strategjinë për avancimin e drejtave të komuniteteve rom dhe ashkali, të cilën qeveria jone miratoi në vitin e kaluar. Falë punës së përkushtuar të zyrës për qeverisit mirë, gjasët për realizimin e kësaj strategjie janë të mëdha, me qenë se është mundar buxhet për të gjitha aktivitetet, gjë që nuk është bërë deri më tani. Gjithashtu, ne këtë iniciativë të qeverisë e kemi bërë të tillë që fokus të veçantë ka luftimin e gjuhës së urrejtjes dhe diskriminimit. Me hapin e platformës raportohet diskriminimin.org, kemi dëshmuar për kushtimin e qeverisë për monitorimin e rastëve të diskriminimit dhe zgjidhjen e tyre. Kemi ndarë si qeveria Republikës 500 busa për nxënësit nga komuniteti rom, ashkali dhe egjiptian dhe 200.000 euro për qendrat arsimore të këtyre komuniteteve. Jemi duke adresuar edhe dukshmërinë e martesave të hershme që shkurtojnë arsimimin e shumë vajzave në komunitet dhe po planifikojmë disa forma bashkëpunimi në nivel komunal për ta trajtuar këtë fenomen të dëmshëm. Ne e kuptojmë rëndësinë e regjistrimit të komunitetit gjatë procesit të regjistrimit popullsisë, i cili do të fillojë në shtator të këtij viti. Dhe Agjencia Statistika gjuron në kusht me përfaqësues të komuniteteve për të siguruar përfaqësim sa më real të komuniteteve në regjistrimin e tyre. Punësimi është një sfidë kryesore për komunitetin rom, ashkali dhe egjiptian. Për këtë kemi krijuar ekipin ndërinstitucional për promovimin e punësimit të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Dhe jam mirënjohës drejtorit Habib Haridimi dhe ekipit të tij për funksionalizimin e këtij mekanizmi. Ne kemi shënuar sukses në rritjen e numrit të rombëve ashkalive dhe gjipjambe të cilët kanë përfituar nga trajnimi në qendrën e trajnimit profesional. Vitin e kaluar 104 rombë ashkalive dhe gjipjambe përfituan nga këtë trajnim, nga vetëm 34 sorsa ishin vitet më parë. Po ashtu lajmë pozitiv është se krahas raundit para prak prezentimit, ku vetëm një pjestar i komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian ishte pranuar si pëlec. Në rekrutimin e fundit kemi progres, janë pranuar 3 gra dhe 6 burra nga këto komunitete. Por jo vetëm qeveria, është dhe shoqëria civile që ka kontribuar në këtë drejtim, me qëra shte falenderojnë në veçanti organizatën për stabilitet social-ekonomik, për punën dhe angazhimin e tyre, me tekst të veçantë grat dhe vajzat të cilët po kontribuojnë në fuqizimin e komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian, kështu që çmimi i dhënë sot është më se i merituar. Ju uroj të gjithëve për kontributin e përbashkët për të mirën e komuniteteve në Kosovë. Ne dimë që kemi shumë punë përpara, sepse kemi shumë sfida e të tashme, dhe së bashku e dim që mund të arrijmë më të mirën për një shoqëri me mundësi për të gjithë pa diskriminim dhe që nuk e lë asnjëri mbrapa. Ju faleminderit dhe urime ndaj. I'd like first to congratulate both Kosovo winners. Si unë bahtalo ka i anglov të bahtakerave duje Kosovakje vidje jutne. Organizacija vashe socijalni i ekonomijako stabiliteti vashe anguni poqin, koja je reprezentingja kotare Rajna Andra Mustafa. I një ofisi vashu shukarno Rajipe, në ofisi e Sherune Ministresko, kova reprezentingja, o direktorije ofisesko vashu shukarno Rajipe, Habib Haridini. A kava veshe poqin si to penjardi sa rezultati kotare multi romani inkluzi, inkluzija vaše ekonomija. Romani inkluzija dinamiku ni sito kjerti kotero amalje pasko progresi, a stano i ni tereni ekonomijako vašte ova sigurno, kaj jo Roma nane čivde pirik. E shërë parë prej vitit 2014, në mënyrë vjetor janë nda këto shmimet, por kur dheri tash nuk u nda një shmim për një qeveri, ose për një departement në këtë rast zyrës për qeverisi se mi e brenda zyrës kryministrit. Pra,
për këtë të ndodhë në Kosovë, është diçka për cilën Kosova duhet të krenohet, edhe për këtë arsye kryeministri ka vendosë me ftu jo vetëm përfituesit e çmimit, që është Habitat Redini edhe zyre e ti në brenda zyres e kryeministrit, gjithashtu organizata që është për stabilitet e socione ekonomike, po edhe partnerët ndërkombëtare, aktivistët, të gjithë njerëz që kanë kontribuen faktikisht në këto suksese. Për me shënu sa është përkushtuar qeveria për këto kauzët edhe për këto nevojët që ka bashkëqytetarët tonë Rom Tashkalie dhe Egjiptianët. Anguni Todina Lela o Sheruno Fisesko vashu shukar në Rajpe Habit Hajredini. Unë jam Habit Hajredini, drejtori zyres për qeverisë të mirë, të drejta të njerëzit, mundësi të barabartë dhe jo diskriminim pas zyres së kryeministit. Unë vim nga qyteti Prizrenit, jetoj në Prishtinë këto për shumë vite. Puna që bëj unë është thuajse që 23 vjet, që nga viti 2000, që dedikohet fushës së drejtave të njerëzit, qeverisës së mirë dhe mënyrë veçantë për grupet vulnerabël, për grupet e ndjeshme, siç janë komunitetet rom, Ashkalie dhe Egjiptian në Republikën e Kosovës. Tani është funksionale platforma kombëtare për mbrojtje nga diskriminimi për komunitetet rom, Ashkalie dhe Egjiptian. Do të thotë kemi raste të shumta që janë paraqitur në këtë platformë dhe ne po merremi për t'i adresuar ato tek institucionet përkatëse për t'i ndëshkuar në të njëjtën kohë për të marrë ndëshkimin, do të thotë final në raste të diskriminimit. Për 23 vjet ka shumë aktivitete. Normal do e kësha vlerësu dokumentin e parë, strategjin e parë që kemi bë për komunitetet Rom, Ashkalie, Egjiptian. Ka qenë hera e parë, të më thënë që ne kemi vendos aktivitete në nivel Kosovë, çfarë duhet bëjmë për komunitetet tona. Pastaj do e kësha vlerësu pakun e ligjeve për drejtat njeriu që ka hyrë në fuqi, ajo që ka të bëjë për ligjin për mbrojtje nga diskriminimi, ligjin për avokatin e popullit dhe ligjin për barazinë gjinore. Do kësha përmend bibliotekën në gjuhën rome që ne gjatë këtij viti do të thotë në ndërtesën e qeverisë kemi promovu, është e para e llojit të tillë mund të themi në Evropë dhe në vendet e Ballkanit që në ndërtesë të qeverisë kemi promovu do të thotë një bibliotekë në gjuhën rome. Ndihem i lumtur po më bënë edhe krenar, po mendoj si një person në nivelin institucional ku punoj, kur vlerësohem për diçka, për punën që bëj për qytetarët tanë, për komunitetet tona, dhe është një lloj mburri, është një lloj krenari për veten tim, për Kosovën, për shoqërinë, për komunitetet rom, Ashkalie, Egjiptian, për vetë njëtën ko më shtynë edhe më shumë për të punu. Është për të vlerësu si e arritur e rëndësishme, sidomos zyrtarizimi i gjuhës rome në Prizren. Aty është një diversitet, një kultur e këti komuniteti dhe tani këto që nga viti që lanë në komunën e Prizren dhe këto është edhe gjuhë zyrtare e gjuhë rome. Dhe kjo është e arritur e për bashkët e qytetarëve dhe këto të Prizren, po dhe të autoriteteve në nivel qëndror dhe në nivel lokal. Era parë, domethënë si qeveri e Republikës Kosovës po marrim një çmim të tillë, për të parë po i për institucioneve, shërbisëve civil. Dhe mendoj që ky çmim natyrisht është për institucionet, për shoqërinë civile, për organizatat ndërkombëtare që bëjnë punë të përbashkët për përfshirjen e këtë komuniteteve rom, ashkalie dhe egjiptian. Do të thotë fal bashkëpunimit që kemi të mirë me organizatat, me institucionet, ne kemi arritë, domethënë këtë progres përbashkët. Andaj edhe ky çmim, domethënë shkon për gjithë komunitetet, për gjithë njerëzit dhe profesionistët që punojnë domethënë në Kosovë. Është një vullnet më tej për të punuar, në analizim të detyrave dhe obligimeve që kemi dhe për të punuar më shumë në aspektin e digitalizimit dhe aspektit të gjelbër
që sa më shumë me involvu dhe me zhvillu politika për komunitetet tonë. Sa do pa kjo takim është themi inauguruz dhe me ju uru juve seshën e këtë takim që ka organizu zyra e kryeministrit dhe bashkim evropian. Po mendoj që është një ngjarje shumë më e rëndësishme, ka bu bashkë institucionet, shoqinë civile, mekanizmat ndërkombëtar dhe vetë ky organizim tregon për kushtimin e qeverisë, jo vetëm për të shënuar çmimin që është ndarë thotë për institucionin e qeverisë, po për të treguar gatshmërinë për punën që duhet bëjmë bashkë për të mirë të komuniteteve tonë. Është viti 500 dohet, edicioni 500 dohet këto çmime, beson se do të vazhdohet që ndohen këto çmime. Po mendoj që po, sepse inkurajon organizatat, grupet e trive, gratë, më thonë kushdo që punon në të mirë të komuniteteve për të zhvilluar edhe më shumë progres në këtë drejtim. Te Dujto Leli e Andra Mustafa, kotare organizacjava Stabiliteti Socioekonomikuno. Unë jam Andra Mustafa, jam Program Officer në Organizatën për Stabilitet Socioekonomik që ndodhet në Prishtinë në Kosovë. Organizata jonë funksionon për vitit 2019 edhe me i rëtprasi që dhe shpikohet me emrën e saj me fuqizimi socioekonomik të grupeve të marginalizuara brenda Kosovës. Aktiviteti kryesor me cilin edhe kemi konkuru për EU Roma Integration Award është projekti Circle, që ka të bëjë me fuqizimin përmes garës të grave dhe vajzave të reja të komuniteteve Rom Ashkali dhe Egjiptian. Ky aktiviteti ka pasur dy objektiva, pra trajnimi i vajzave të reja në zhvillim të biznesit edhe po ashtu në marketing digital dhe grante, kanë qenë gjithsej 4 grante që i kemi shpërndarë në formë të pajisjeve që këto vajza dhe gratë reja, që tani po ashtu janë të trajnuara për biznes, të fillojnë biznesin e tyre ose të rrisin kapacitetit e bizneseve të tyre ekzistuese. Neve në organizatën ose se e që ka na e ka inspiru është potenciali që e kemi pa gjatë punës në teren të këtyne grave, vajzave, për të gjithë rinis që i përkasin komunitetit Rom, Mashkali dhe Egjiptian, sa i përket biznesit. E ka një prirjet ma dhe ka një idea fantastike edhe neve që na ka inspiru pa ka shumë më kunë që potencialin e tëne dhe matë mirën e tëne me prun pa duke e zhvillu një farsensit të konkurencës. Kjo konkurence ka një farmnyre e ka nëzit potencialin me dojlë sa ma shumë shprejhjet të se cila për këtë në grave dhe vajzave. Kemi grante në pasticeri, kemi grante në rovaqepsi, po kemi grante edhe në marketing digital, pra e kemi dy vajza treja që jënë të umarë me marketing digital për kompani jashtë edhe jënë duke punu freelance. Këto shmime janë të rëndësishme, pra asti që cika ma herët, se ka e të bëj me një farë sinjalizimi se qëfar pune po bëhet, a është duke u bërë mirë apo jo, edhe qëfar impakti ka në shëshri. Definitivisht, këto loj shmime pra nuk i motivojnë vetëm organizatat, po njëtën ko edhe personat që kure shojnë këtë shmim pra i përcjelin ato organizatat dhe binë më letë në mundësit të ndryshme të granteve apo mbështetjeve në njëra tjera. Kësë shmim për organizatën tonë dhe ka shumë një këptim të madhë, jemi shumë mirë njërës, për arsye që jo vetëm që na tregon që punën që jemi të ubo dhe projekte tona kanë validitet dhe janë kualitetit mirë, që jemi të ubo diçka që ka impact në komunitetin në Rom, po ashtu njëtën ko këtë shmim kemi me përdorë, se po ashtu shmimi vjen edhe me një letëthemi një incentiv financiare, ato kemi me përdorë për me jep grante për vajza dhe grate reja që nuk kemi mujtë mi supportu shkaku bugjetit vogël. Kështu që kjo me këtë shmim na kemi mi dhonë edhe 3 ose 4 grante tjera, që do të thotë edhe 3-4 gra për vajza të reja do të startojnë bizneset e tyre për zhvillim shoqënor dhe ekonomik. Jemi këto pra në tubimin që e kanë organizu për fituset e shmimit. Kisha pas shumë qef me i falendru edhe që jemi shumë mirë njës zyrës të bashkimit evropian në Kosovë, kryeministrisë, sidomos kryeministrit, dhe po ashtu zyrës për qeverisje të mirë edhe zotit
Elisabeth. Cu proiecte ca ce în păr comunitate în Roma shkali dhe egyptian brenda Kosovër, përvajza dhe groat reja nga mosha 18 deri 35 vjeçare, të trajnohen për zhvillim të biznesit, dhe po ashtu për marketing Facebook dhe Instagram për zhvillimin e biznesit të tyre, dhe pasaj ato 31 persona pra jën trajnu, 12 për tëne kanë konkuru në një gar, ku i kanë prezentu ide të biznesit, dhe 3 për tëne kanë fitu grante në form të pajisjeve për zhvillimin e biznesit të tyre. Ju jeni një organizatë e re dhe besoj që do vazhdoni si punë të mira. Po, ne jemi një organizatë që është një organizatë jo qeveritare lokale, që është themelu në vitin 2019, edhe do të vazhdojmë si punë, sidomos si ky projekt, sepse ne kemi pa potencialin e mahnitshëm që qëndron te komunitetet jo shumicë, edhe po besoj që edhe shumë për këtyn e bizneseve keni mi dëgjuar edhe keni mi pasur suksesshëm kanë me qenë, edhe do të vazhdojmë projekte të tilla. Atëherë urim me çmimin dhe inshallah merrni edhe të tjerë. Shumë faleminderit. Do vazhdojmë me kësi lloj të themi projekte të mira apo të ndihmoni komunitetin të rëm me kësi lloj organizimi apo debate apo edhe tema të tjera. Po, besoj që eventet si sot nxjerrin në pa çfarë janë nevojat, por çfarë janë arritjet gjithashtu, edhe ofrojnë mundësi për njerëz të flasin bashkë, partnerët ndërkombëtar, donatorët, me OHM, aktivistët, me qeveri, edhe vetëm kur të gjithë bashkëpunojmë që mundemi me të kalu ato sfidët. E dim, siç ka thënë kryeministri sot, që ka sfidët, edhe ne si qeveri jemi shumë të përkushtuar, sidomos në fushët për shembull arsimin, punësimi, kundër martesëve të hershme, do të thotë për rolin e grave, mbasi kemi regjistrimin e popullsisë që vjen tash në shtator, jemi përkushtuar që komunitetit janë të përfaqësuar si duhet atje, pra ka shumë gjëra që nuk janë të kryme ende, pra kemi nevojë për energji të përbashkët, edhe mbasi kemi këtë arritje prej që të shmohet në shmim, besoj që sot është një mënyrë e mirë për me rifresku edhe me bashku forcët për marit edhe ma shumë. Akala Todinu u lavdili ani panshtu edicija kotar Evropaki Unia në Kurko e Romengo kova dikerdilo anë Bruxelles, tajsi u lavde vasho tema era turigune Balkanesko taj Turkia anë mase kaprili Akale Beshesko. Organizacija Help Putargio Konkursi vasho DIP e Grantiengo vasho neve të egzistime e biznisi. Se skena morë. Anorami e projektesko vasho këtër lipe, tajzora lipe ekonomia ku anoratorigu në Balkani, organizacija Help Kosovo. Akava besh putargja o konkursi vasho DIP Grantiengo, vasho neve taj egzistune biznesja. Vash maj buderi vakjerla o Gjen Saraci këtër e organizacija Help. Organizata Gjermane Help është aktive në Kosovë qysh prej vitit 2015, tash edhe në vitin 2023 jemi aktiv me grante në 7 komuna, Prishtin, Prizren, Pej, Lipjan, Jonek, Mamush dhe Mitrovica Jugut. Kemi bu thirrjen para pak ditësh, afati për aplikim për gjithë qytetarët e këtyre komunave është deri me 19 maj, inkurajojmë qytetarët për me apliku, po s'pare me na përcjell në rrjetet sociale, mënyrë që i kemi bo publike gjitha detajet cilat janë të nevojshme për mënyrën e aplikimit. Të drejt aplikimi kanë të gjithë qytetarët e komunave që i kemi përmendur në njoftim, duke marë parasysh edhe bizneset e reja, jo vetëm bizneset ekzistuese. Vlera mesatare e një grantit është 2400 euro, në formë të pajisjeve, ku 20% është bashkëfinancim prej përfituzve të granteve. Mundën me apliku të gjithë qytetarët që jetojnë dhe punojnë në ato komuna. Sektoret janë të ndryshme, sektori i inovacionit teknologjik, sektori i robaqepsis, sektori i bujqësis, biletaris, sektori i përpunimit, sektori i zejtarive të ndryshme, që inkurajojmë gjithë qytetarët që merren me një punëtori, me një zeje, me një diçka na përcjellin dhe të shohin mënyrën e aplikimit, sepse është një grant që është një mbështetje direkte për qytetarët, për bizneset e vogla dhe mikrobizneset. Aplikimi bëhet në tri mënyra. Aplikimi i parë e kemi bëu në mënyrë zyrtare përmes postës të Kosovës,
ku i gjithë dokumentacioni, duke përfshirë aplikacionin bazë, të cilin mund ta shkarkojnë në www.helpvizkosovo.org, mundën me dërgu për mes postës në fahun postar numër 23 në Prishtinë. Mënyra e dytë është aplikimi online, ku mundën me dërgu një e-mail tek adresa apply@helpvizkosovo.org, dërsa mënyra e tretë është duke hyrë në website helpvizkosovo.org dhe duke mbushur aplikacionin online. Numai pe nakipe orajo Saraci Vakerla ka jo interesime gjene shajta aplikinin. Organizata Gjermane Help gjithmonë ka marrë në konsiderat mbështetje ndaj komuniteteve jo shumic në Kosovë, duke organizu takimet informuse direkt me qytetarë në për komunat respektive. Gjithmonë kemi pasur pjestar të komuniteteve të ndryshme, pjesmarës në takimet informuse me qytetarë. Ne izbatojmë nga dy seanca informuse në së cilën komunë, shpërndajmë aplikacionet për gjithë së cilën pjesmarës, shpërndajmë edhe informacionet detajet se si të aplikohet. Gjatë këtyre viteve të funksionimit, organizata HELP i kanë bështetur komunitetet jo shumic me grante në formë të pajisjeve, ku jo rallë herë kemi pasur edhe storje suksesi, ku ata pjestarë jo vetëm se e kanë punësuar vetën, kanë kryuar një biznes të vogël, por kanë punësuar edhe pjestarë të tjerë të komunitetit, si dhe kanë pasur një qëndrushmëri, ku edhe janë aktive akoma në tregun e biznesit në Kosovë. Ndërsa për këtë vit, në gjitha këto komunat, pothuajse në gjithat ka komunitete që banojnë dhe veprojnë në ato komuna, i inkurajojmë që të aplikojnë përmes kësaj thire që kemi të hapur deri me datën 19 maj, mënyra aplikimit është shumë e thjeshtë, janë dikon 11 faqe të aplikacionit, ku faqen e parë lojnë të zbrazët, ndërsa vetëm 10 faqe tjera janë cilat duhen mi plotësu. Nëse lexon me kujdes, është shumë e thjeshtë mënyra aplikimit. Kreçka ju duhet është me mush aplikacionin ashtu qysh aty ne ju dën zemra aty ne, nuk ka nevojë me dërgu aplikacionin me plëcute tjetër kosh, mundet me apliku veç vet, e marim parasysh, ma shumë e marim parasysh një resht, i cili është i shkrum, sincerisht prej dikujt, se sa 100 reshta nëse dikush indihmon dikujt dhe nuk janë vërteta. Dhe me thonë, njëra aplikimit është shumë e thjesht, i inkurojmë me apliku, edhe besoj që do të kemi shumë aplikime edhe prej komunitetit. Për fund, mesazhi im do të ishte që ta shfrytëzojnë mundësinë e aplikimit për grant, për shkak se nëse janë përfituesi një granti në formë të pajisjeve, ata do të pajisen edhe me një trajnim biznesor në fushën e biznesit, se si të bëhet biznes në Kosovë, si dhe në disa raste edhe aftësim profesional. Mund të mësojnë edhe një zanat, ose të përvecojnë, të përmirësojnë një zanat cilin vese e din, po mund të perfekcionojnë ato halomë shumë. Në më thënë, mesazhi im është që mundesh me apliku, mundesh me pas një biznes, mundesh me qenë dërmarës, edhe mundesh me adal edhe në Kosovë me një ndim të vogël cilën jemi duke dhonë edhe një si organizat. Kobari i pevashi e granti ka ovel gjipe 2.700 euro, kova dele organizacija Help Kosovo, kote si va aktiva shu aplikipe gjipe, gjipe deshu e nja to maj. A kalen storienca, ljam gjiko agur pande e kjerin dune emisija ku ekipe. Gjia vuno se vatono dive pet ekipe.